nëzdiqë dhe të gjithë e dim, janë bërë gati 3 muaj prej kur kanë përfunduar zgjedhjet 11 qëshorit, dhe ende nuk janë krijuar institucionet e Republikës Kosovës, pra sot ishte përpjekja 7 për të konstituar kuvendin e Republikës Kosovës, dhe kjo nuk u bë sot, edhe për kundër faktit që koalicioni PAN kishte kërkuar që sot të ketë seancë apo vazhdim të seancës konstituive, dhe si që keni parë, edhe për kundër faktit që kanë kërkuar sot të mbahet seanca konstituive, ata nuk ishin të pranishëm, si që duket ajo dreka e tre gushtit të Enver Hoxhajt kanë mbetur ende pa ungrën, dhe ata ende nuk kanë arritur që t'i përfundojnë pazaret e tyre. Është qartë, ata po bëjnë pazare me këtë vend, ata po bëjnë pazare me postet e kabinetit qeveritar, dhe natyrisht që janë përgjecit kryesor, sepse sot vendi ende nuk ka konstituuar institucionet e Republikës Kosovës. Ne do t'jemi këtu, sa herë që do të kërkohet nga kryesusi i seancës konstituive, për shkak se vetëm ai ka të drejtën që ta thras seancën konstituive, dhe natyrisht kundështojmë fuqishëm këtë qasje të koalicionit PAN, dhe është sinqerisht shqetësuese fakti që këta njerëz për interesat e veta personale, private, familjare, klienteliste, po vazhdojnë të bëjnë pazare me institucionet e Republikës Kosovës. Fundi natyrisht që duhet t'i vije këtyre njerëzve, po flasë për fundin politik të tyre, për faktin se është e papranushme që me gjithë problemet që i ka vendi, ne të vazhdojmë të merremi me këto çështje. Unë thashë edhe më përpara, ne do t'jemi këtu, sa herë që kryesusi seancës konstituive e thret seancë. Sa i përket votimit për kryetar kuvendi, qëndrimi vetëvendosjes është i qartë, tashmë dihet botnisht, që ne do të marim pjesë votim duke kundështuar Kadri Veselin si kryetar kuvendi, sepse ne besojmë që kryetari kuvendi do tjetë një njeri që përfaqëson unitet. Kadri Veseli përveç të kaluarës e ti kriminale, nuk përfaqëson unitet, këtë ka dëshmuar edhe në seancat apo në mandatin e kaluar, ka qenë një figurë përqarse, nxitëse, ka kërcënuar deputetët, ka fyer deputetët, ai njeri nuk duhet të jetë kryetar kuvendi. Ju faleminderit shumë.